Agjencia Kombëtare e Arsimit, Formimit Profesional dhe Kualifikimeve është e interesuar dhe një nga institucionet që vepron aktivisht me homologët e saj në rajon. Aktualisht ne jemi në një pjesë e një rrjeti rajonal të agjencive përgjegjëse, institucioneve përgjegjëse për arsimin dhe formimin profesional. Ky rrjet është pjesë e iniciativës ERISE dhe quhet CIVET-net, pra agjencitë përgjegjëse për arsimin profesional në Evropën Juglindore. Aktualisht ne kemi një sekretariat i cili funksionon në Beograd dhe ky rrjet e agjencive për arsimin profesional mblidhet çdo vit, një herë në vit të paktën, për të diskutuar tema të interesit përbashkët, të cilat lidhen me prioritetet që secili prej vendeve ka në këtë fushë. Aktualisht jemi duke punuar për një iniciativë përbashkët për një projekt rajonal në një nga fushat ku ne të gjitha vendet kemi interes dhe është prioriteti të gjitha strategjive kombëtare të arsimit dhe formimit profesional, siç është nxënit në vendin e punës. Për këtë projekt jemi takuar më intensivisht se sa vetëm takimet formale brenda një viti. Jemi takuar 2-3 herë në workshope të dedikuara për të hartuar një projekt propozim përbashkët. Dhe nëpërmjet sekretariatit tonë, po përpiqemi që për këtë projekt propozim që kemi hartuar si agjenci homologe të gjejmë dhe mundësi financimi. Bëhet fjalë që nëpërmjet këtij projekti ne të adresojmë një çështje shumë të rëndësishme në arsimin profesional, siç është përfshirja e biznesit në kualifikimin e nxënësve në arsimin profesional, si mund të rriten mundësitë dhe shanset që nxënësit e arsimit profesional në të gjitha vendet tona të kenë mundësi të mësojnë më tepër në biznes, të kenë një kualifikim që ju njihet më lehtësisht nga biznesi. Dhe për këtë po përpiqemi të hartojmë standardet të profesioneve, të cilat janë me interes të përbashkët dhe kemi identifikuar disa sektorë ku ne mund të nxisim standardet, mund të hartojmë bashkërisht standardet profesionit për rajonin, siç janë ndërtimi, teknologjia ushqimore, turizmi dhe bujqësia. Duke pasur parasysh këtë, ne synojmë që edhe kualifikimi profesional bazuar në këto standarde profesioneve në gjithë rajonin të jetë i ngjashëm dhe të jap mundësi nxënësve nga vendet të rajonit të punojnë jo vetëm në vendet e tyre, po edhe në vendet e tjera fqinjë me to. Kjo është një shembull i vogël për të nxitur kualifikimin e fuqisë punëtore në rajonin tonë, jo vetëm për vendet të caktuara, por për të gjithë rajonin, duke e parë si një treg të përbashkët. Ne kemi shkëmbim të rregullt, siç e përmenda nëpërmjet këtij forumi të përveçshëm, por kemi edhe shkëmbim të rregullt edhe aktivitete të nxënit reciprok me institucionet të ngjashme në Malinezi, në Maqedoni, me institucionet tona homologe në Kosovë. Po, patjetër, ajo që ne kemi identifikuar edhe në takimet rajonale, në forumet e bashkëpunimit që kemi parë se në rajonin tonë është e nevojshme që oferta e arsimit dhe formimit profesional, pra ajo çfarë ofrojnë, çfarë mësojnë nxënësit në arsimin dhe formimin profesional, të jetë sa më afër kualifikimeve që kërkohen nga tregu i punës. Dhe kjo është qëllimi i objektive përgjithshme shumë ndërhyrjeve, qoftë në vendin tonë, po edhe ndërhyrjeve rajonale. Ajo çka besoj unë mungon tek ne edhe në vendet e tjera është një parashikim afatmesëm dhe afatgjatë i aftësive që duhen në tregun e punës. Dhe besoj që mund punohet shumë mirë për të bërë edhe një parashikim afatmesëm dhe afatgjatë të nevojave për aftësi, dhe për të përshtatur edhe respektivisht ofertën arsimore të vendeve tona me kualifikimet që do të kërkojë tregu i punës, le të themi pas 10 vitesh.